Kur jemi te suplemente, doktoresh, është Liver Detox njëni prej suplementeve që aktualisht ka përhap vete në tregun vendor, sepse po konsiderohet si një prej suplementeve të besueshme dhe efektive në këtë aspekt. Çfarë mendimi keni ju? A e keni Po, në studiu? treg është një kohë të gjatë, bile hulumtimet janë edhe ndër shekuj ma herët, ajo është një lloj bime, silymarin ose Silybum marijuanës, shqipi thonë gjembaçi i qumshtit, është një bimë e cila njerëzit e kanë përdorur edhe ma herët para se të ekzistonin në farmacitë e ndryshme. Mirë po dhe në treg kemi pas shumë produkte bimore, se këto janë shtesa ushqimore, nuk janë barna me veprim, për shembull, si barnat farmakologjike, kemi pas produkte të ndryshme, me emra të ndryshëm në treg në Kosovë. Tash është Liver Detoxi, është me atë përmbajtje, mirë po kjo i ka dhe disa avantazhe, sepse përmban kalcium, i ka dhe.